Në showroomin e kompanisë Video Mobile Tiranë organizuan një seminar prezantues për dy inovacionet e fundit, aparati fotografik full frame DCS1 dhe DCS1R. Ky prezantim u bën nga vetë përfaqësuesit e Panasonic, Vedran Knez dhe Domagoj Mihovic. Si pjesë e hyrjes së Panasonic në pajisje full frame, Lumix DCS1 dhe DCS1R janë aparate fotografik të harmonishëm që ofrojnë të dhëna të avancuara për fotot dhe videot me një ndërtim robust të trupit. S1 karakterizohet nga sensori MOS me 24.2 megapiksel, ndërsa S1R nga sensor MOS me 47.3 megapiksel. Jam shumë i lumtur t'ju njoftoj që jam në Tiranë për të prezantuar kamerën full frame nga Panasonic S1 dhe S1R. Në fakt ndihem shumë krenar që Shqipëria prej plot 15 vitesh përfaqëson Panasonic, zyrtarisht nga zoti Fatbart Merko. Kemi punuar së bashku 15 vitet e fundit dhe kështu do të jemi në vazhdimsi. Sot kjo kompani është rishitë zyrtare edhe për Nikon, Canon, Blackmagic, Data Video, Sennheiser, SanDisk, Manfrotto, BlueShape, HeadPro, Boya. Por jo vetëm kaq, prej 2 vitesh kompania Video Mobile tregon ekrane LED të një prej kompanive më të njohura në botë, Lightking. E veçanta është se këtu gjen jo vetëm produkte origjinale dhe të garantuara nga vetë prodhuesi, por Video Mobile ofron edhe servis të garantuar. Ndaj do të organizojmë shumë evente të këtij lloji, ku specialistët e produktit do t'ju ilustrojnë të rejat më të fundit në produkte të ndryshme të gjitha brandeve, për të cilat kemi përfaqësi zyrtare.